Genti Seiko duket se do tjetë guvernatori arshëm I Shqipëris. Artikulimi Edi Ramës në konferencën për shtyp të fund vitit, lë të kuptohet se kryeministri ka gjetur marveshje me presidentin Ishani dhe propozimi I kreut të shtetit do të miratohet nga mazhoranca. Në çështjen e guvernatorit, duhej shmangur me çdo kusht një ngërç I natyrës institucionale dhe duhej plotësuar nevoja për të pasur një guvernator. Kështu që kjo ka qenë arsyeja që na ka udhëhequr në mos refuzimin e zgjedhjes që bëri presidenti. Shpresojmë që zgjedhja të rezultojë pozitive dhe që guvernatori I ri I Bankës Shqipërisë të jetë në lartësinë e një detyre jo të lehtë. 2015 do të nisë me një tjetër operacion të qeverisë. Gropa e radhës për të mbushur është ajo e sigurimeve shoqërore të paderdhura si nga shteti ashtu edhe nga privatët. Borxhe të pa kuptueshme dhe të pa justifikueshme. Institucionet është buxhetore apo jo buxhetore, jo privat, privat po e po. Dhe borxhe që ka përcej 100 milion dollarë. Borxhe ndaj sistemit pensioneve për para që të gjithë punësuarit, ka dhe gazetar plot, që kanë paguar sigurimet dhe kujtojnë se kanë kontribuar për pensionin, për parat kanë shkuar në drejtim të paditur. Ndërsa lavdëroi punën e shumë institucioneve si doganat dhe tatimet, Rama kritikoi hipotekat që drejtohen nga LSI, një çerdhe dhe korrupcioni sipas kryeministrit që nuk mundi ta ndryshoi. Nëse do përmendja një nga tmetat e mëdha të këtij viti kanë qenë hipotekat, çerdhe, korrupsioni që vazhdojnë të jenë të tilla, I morëm kështu dhe nuk I kemi ndryshuar dot ende. Shkaku dihet, po unë nuk duhet justifikohem, sepse për të ndryshuar hipotekat, na duhet kemi një sistem shërbimi bazuar në të dhëna të qëndrushme të gjithë titujve të pronësisë dhe këtu vetëm të dhëna të qëndrushme të titujve të pronësisë nuk kemi trashëguar, por kemi trashëguar harta me vrimë dhe kemi parë dhe procese gjyqësore që nuk e merrte dot tokën ai se I thoshë gjykatës ty të kanë vrimë. Harta e vetme hipotekës dhe kishte vrimë aty ku I binte prona e tij, thoshte je ke vrimë. Ndonë se është kryetari socialistëve, Rama nuk ishte në gjendje të pohonte se kandidati I të majtës për bashkinë e Tiranës do të vinte nga radhët e PS-së. Kryeministri kuptoi se duhet të pyeste më parë aleatin Ilir Meta që drejton LSI-n. Për sa I përket partisë, unë nuk e kam menduar këtë gjë, pyetja është interesante, po ABC-ja e këtij problemi është të zgjedhim kandidatin e duhur, apo kandidatin e duhur për çdo njësi vendore. Rama mohoi pretendimet të opozitës për rritje çmimesh gjatë 2014-s, dy gratë e familjes së tij e kishin garantuar për të kundërtën. Nëse do të donit që unë të zgjatesha, unë edhe mund të zgjatem, këtu mund të jap disa shifra, të cilat I kam të kolauduara me të dyja gratë e shtëpisë time, edhe me atë që më ka bërë kokën, edhe me atë që bëri kokën e djalit më të vogël para pak muajsh, që bëjnë pazarin, dhe realisht pjesa më e madhe e çmimeve të sportës janë ulur. Ka disa që janë rritur, po në tërsi kemi rënje çmimesh që e përsëris nuk është diçka pozitive. Ndërsa për digitalizimin e tekseve mësimore, kryeministri duket se ishte frymëzuar nga djali I tij I dytë. Zao, është 5 muaj, po ju siguroj që është spektakël për sytë, shikosh se si reagon kur shef telefonin tim ndërkohë që unë bëj një selfie. I ndërgjegjshëm se me prezencën televizive e ka shkelur gjatë 2014-s, u justifikua duke pohuar se nuk ishte ndërmend të qëndronte gjatë në pushtet. E di që shumë kush mendon se teproi me daljen në televizor, po mbase
do t'i ngushëlloj fakti se nuk kam ndërmend të rri shumë gjatë në këtë detyrë. Dua që ta përdorim dhe ta përdor pushtetin për të bërë reformat që janë bërë në 20 vjet dhe jo të përpiqem të zgjasësha më shumë qëndrimin në pushtet duke u konsumuar nga pushteti deri në pikën që larg qoftë të bëhemi ngjashëm me pararsin tim që ja usolli majtë hundës gjithë shqiptarëve. Por e di edhe vetë se i pëlqen të flasë gjatë për para kamerave, një met personale që premtoi se do ta korrigjoj. Sigurisht e konsideroj të met që unë shoh që nga njerë flasë gjatë dhe në disa raste edhe më gjatë. Është një met e pranoj, përpiqem të korrigjoj, po me sa duket pa sukses. Mendimin tuaj mbase do bëjnë një përmirësim vitin e ardhshëm.